Po do me fillu kursin për kamerë. Si pikë e parë, kur mësoni kamerën, keni mundësi me xhiru gjithçka që ju pëlqen, po pak më mirë se që jeni mësu deri më tani. Do të keni mundësi me mësu kamerën, me punu më profesionalisht apo çu çu konvenon juve. Do të thonë me mësu me xhiru për televizion, me xhiru spota, reklama, content apo çka do që ju dëshironi. Nëse një ditë ju duket të mrzitshme dhe nuk jeni për me mësu për kamerë, ulë me bëj mohabet çysh me nisni biznes apo gjërat që ju interesojnë për industrinë. Gjithashtu mundin me mësu edhe qysh me shku një lajm apo një skenar, por edhe me mësu montazhin prap që se kene më zëtë shumë ditën. Ku u qëfar zonin e keq e pasna. Gazment, kujdes mikrofon. Gjithashtu edhe audion kene me mësu si me e përdur, por mos harani se kërkesa e madhe për kameramanën e për televizion e produksione ju bën kandidat për punësim dhe ne do t'ju të ndimojmë dhe rekomandojmë tek të gjitha ata që janë në këtë industri. Prap, mësoj me gjiru e bënë profesionist, por një muaj mësë gjithë shka rrëdhë ti profesioni. Kursin e kemi quajt From Zero to Hero. S'ke nevoj me pas eksperiencë kamerë apo për industrinë. Në që se entuziast dhe e dënë këtë profesion, hajde se ty po të kërkojmë. Bëj ato që dënë dhe kur njëtë s'ke me punu. Vetë mira, ju presë, unë jëmë Gazmen Avdiju nga Pixels.